Ju përshëndesim të gjithëve miqtë të dashur të ekranit të Ora News. Mirëmëngjesi, një ditë mbar, një fundjavë të bukur për gjithë ju që tashmë e keni nisur edhe këtë ditë shtunë, jeni zgjuar. Aq më mirë nëse jeni përballë ekranit të Ora News. Ora ka shënuar 8 ku ne startojmë edhe ditën tonë të re, ditën tuaj të re, natyrisht për t'ju shoqëruar në 2 orë të drejtë për drejta me gjithçka ka ndodhur në realitetin shqiptar, pasuruar nëpërmjet lajmeve, faqeve të parë të gazetave, por patjetër edhe nëpërmjet të miqve, të ftuarve, të cilët vinë dhe janë prezant si çdo ditë tjetër pikërisht në këtë studio. Do të kemi pas pak diskutime shumë interesante, në fakt çështja e fëmijëve ka qenë argument kryesor gjatë këtyre javëve të fundit, duke qenë se ka patur padrejtësi të kryera ndaj fëmijëve jetim, situata të pakëndshme të cilat kanë dalë në pa ditë pas dite dhe ne do të kemi një bisedë ku do t'i referohemi pak statistikave dhe do të shohim konkretisht se çfarë ndodh me fëmijët, kush e mbron fëmijët, është pyetja që ne do të ngrejmë sot duke parë se dhuna verbale, por natyrisht edhe ajo fizike është prezente fatkeqësisht në familje, në ambientet sociale, por edhe në grupe të ndryshme që ne i vëmë re në mënyrë të vazhdueshme. Do të kemi pikërisht një specialiste që merret pikërisht me këto sondazhe në World Vision, do të jetë Elda Spaubleta, ndërkohë do të kemi dhe atmosferë. Duam që të mos e nxjim edhe pse është ditë shtunë, është fundjavë. Do të sjellim atmosferën e Tirana Fest. Ne kemi folur gjatë ditës së djeshme për atë çka po ndodh me talentet e rinë nëpër gjimnaze, por do të kemi disa prej tyre konkretisht në këtë studio për të performuar në kërcim, por edhe për të interpretuar në këngë. Kështu që do të jetë një ditë e bukur, të paktën deri në orën 10 kur ne do të jemi bashkë në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ne ja ku jemi rikthyer në studio, pak muzikë natyrisht rikthehemi në vëmendje diskutime që besoj janë të vlefshme në çdo kohë, më tepër gjatë ditëve ku diskutimi mbi mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve ka qenë edhe më i fortë, duke qenë se raste abuzive janë shfaqur pikërisht me fëmijët i jetim. Situatat pakëndshme që vazhdojnë argumentohen ishin dhe pjesë sot e faqeve të para të gazetave, por ne kemi drejtuar një pyetje shumë thjesht. Kush i mbron fëmijët? Dhe i referohemi në fakt fëmijëve në përgjithësi, edhe atyre të cilët kanë prindër në jetën e tyre, megjithatë shohim që kanë prezencë dhune fizike, por edhe verbale në një pjesë të madhe të kohës. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio një specialiste e cila në mënyrë të vazhdueshme merret duke zbuluar se çfarë ndodh me fëmijët dhe të rinjt, se si abuzohet me ta, se si janë statistikat për të kuptuar ndonjëherë më në thellësi realitetin shqiptar. Është pikërisht Elda Spaubleta. Mirë se erdhe Elda, specialiste komunikimi dhe avokatia, apo jo në World Vision, dhe unë jam e lumtur që të kam në këtë studio. Në fakt, besoj edhe ju nuk keni mbetur indiferent kundrejt fakteve dhe situatave që tashmë kanë dalë në pa fatkeqësisht me fëmijët jetim. Ne flasim për ta, ku është abuzuar, ku janë shfaqur, le të themi, tmerret përjetuara nga këta fëmijë, por fatkeqësisht të tilla situata i shohim edhe me fëmijët që kanë prindër apo jo. Nuk mund të rinim indiferent, sepse është pjesë e punës sonë. Ishte një javë e hidhur, Stella, sepse do duhet ishte një javë e gëzueshme në fakt, ishte java ndërkombëtare e familjes, botërore e familjes, dhe qindra prindër, qindra fëmijë të paktën, me të cilët ne punojmë si World Vision, ishin duke shpërndar mesazhe shpresë në për fshatrat, periferit ku punojmë. Do ishte një javë plot me mesazhe, të cilat edhe ne i kemi ndarë publikisht, por në të vërtetë, siç ka qenë çdo vit në fakt, java e familjes. Po, që bashkë me këto mesazhe shpresë jepeshin sigurisht edhe të dhëna për ta bërë gjendën edhe më të mirë, por në të vërtetë ndodhi rasti i jetimores së Shkodrës që ktheu në vëmendje të fortë atë që në fakt ndodh pas mureve. Të vendeve ku këta fëmijë do duhet të ndiheshin më të mbrojtur. Qofshin këto institucionet e kujdesit, siç rezidencial, qofshin shtëpit, qofshin shkollat, sepse në të vërtet dhuna ndodh në vendet ku këta fëmi kalojnë shumicën e kohës. Si pas matjeve të vazhdueshme që World Vision bën, dhe këtu nuk flasim, si shtatë edhe ju, vetëm për jetimorën e Shkodrës, për institucionet, si pas matjeve tona shumica e dhunës ndodh në familje dhe në shkollat, dhe pas taj sigurisht edhe në rrugë. Dhe kjo është një konstatim shumitrisht, duhet të trisht. Të mendosh që jetojmë në një kohë ku gjithmonë e më tepër mundohemi të sensibilizojmë mbi vlerat e familjes, mbi vlerat që duhet ketë një farë mënyre kujdesi kundrejtur e fëmijëve, ardhmja e cila duhet të ndërtuar në formë më të mirë të mundshme, dhe ndërkohë kuptojmë se kemi dhunë dhe të gjitha dimensioneve. Në fakt, ju keni statistika konkrete të cilat të regojnë se sidomos në zonat e thella për te i kësaj vijës e verdh, Tiranës sonë të dashur,
Kjo dhunë është gjithmonë më tepër e madhe apo jo? Do ta tejkaloja madje. Nuk mund të them që është gjithnjë më tepër e madhe, është një dukuri që vazhdon e vazhdon e vazhdon dhe nuk zëdot kohë dhe nuk kurohet dot, është prej vitesh. Pra, prej vitesh konstante nuk gjejmë ulje, pra, po themi. Jo, në qoftë se nuk u jepen fëmijëve një uri për të drejtat e tyre, në qoftë se nuk u jepet prindërve një uri për të drejtat e fëmijëve dhe të tyre si prindër, në qoftë se nuk trajnohen mësuesit si të sillen në mënyrën e duhur me nxënësit, qoftë nuk fuqizohet gjithë sistemi që në fakt është ngritur me ligje dhe janë aty njerëz, gjithë sistemi institucional që është përgjegjës për mbrojtjen e fëmijëve, dhe në qoftë nuk shëndoshet dhe vihet në punë sistemi. Në qoftë kjo nuk ndodh, dhuna vetëm do shtohet. Sepse rreziqet që në fakt po shtohen gjithandaj. Ne kemi qenë herën e fundit në këtë studio duke folur për një dhunë të re, dhunën online. E vërtet. Dhe për të cilën akoma nuk ka asnjë uri, as sistem të mirë fillim. Ose ndonjëherë fatkeqësisht nuk konsiderohet fare. Nuk konsiderohet të tillë që është pika zero, pika nisjes, të paktën ta njohim cilat janë këto forma dhune. Për shembull, dhunë është edhe martesa e hershme. Në moshë të hershme të martosh vajzën që 15-16 vjeçë. Pa ditur se ç'a pret dhe pas zgjedhjes. Absolutisht, kjo është një dhunë dhe për fat keq ne vëmë re në punën tonë që martesat në moshë të hershme po kthehen. Nuk është një alarm vetëm për Shqipërinë, është një alarm mbarkombëtar. UNICEF ka nxjerrë dhe ka nisur një fushatë të fuqishme kohët e fundit për kundër martesës në moshë të hershme, sepse llogariten me 10 miliona vajza në gjithë botën që martohen para se të mbushin 18 vjeç ose 16 vjeç, siç janë në disa vende që i kanë edhe më të hershme. Pra, edhe kjo është një dhunë. Dhuna është lypja, detyrimi i fëmijëve të lypin, kjo është një dhunë. Është dhunë sepse i ndalon ata, i kufizon nga të paturit një jetë normale. Ata hiqen nga shkolla, nga shtëpia dhe i kalojnë fëmirin atyre në rrugë. Dhunë është shfrytëzimi tyre për punë. Nuk po flasim për punë të tipit që shkon në dyqan, merr një gotë kos ose kujdesu për vllajën e vogël që janë përgjegjësi të shëndetshme të fëmijës. Ne po flasim po që duhet të jenë pjesë e kulturës se si një fëmijë rritet. Po ne po flasim për një punë sistematike prej orësh të zgjatura. Fëmijët dërgohen në fusha për të punuar me lopatë në një kohë kur duhet të ishin duke studiuar në shtëpi ose duke ruajtur bagtit për orë të tëra kur ai atë kohë duhet ta kalonte në fakt në shkollë. Dhe madje edhe kjo nuk konsiderohet dhunë. Ndoshta ata që dëgjojnë thënë pse edhe kjo quhet dhunë, është një detyrimi ku fëmia nuk është koshient dhe nuk është se bën le të themi një proces që do duhet të ishte për rritjen e tij, po psikologjike të shëndetshme. Është dhunë, dhe kjo është dhunë. Pastaj kemi dhunën psikologjike. Ne i ofendojmë pa e kuptuar fëmijët vazhdimisht dhe flas jo për një fjalë të thënë tek tu, por flasim për dhunë emocionale dhe psikologjike të vazhdueshme nga mësuesi përpara shkollës, nga prindrit, pastaj për të kaluar të dhuna në formën e saj më të rëndë, që është dhuna fizike. Dhe janë me përqindje të larta fëmijët që përjetojnë dhunë të vazhdueshme fizike për fat të keq. Në shumicën e kohës nga prindrit, por vazhdon dhuna në përshkolla. Studimet që tregojnë videot pastaj për fat të keq dhe të mirë, sepse na e bëjnë të dukshme problemin të mësuesve që i marrin me radhë nxënësit e një klase duke u goditur, ne i kemi parë në media. Kanë qenë të shumta. Kanë qenë të shumta dhe nuk do ndonjë studim të madh të shikosh që në Shqipëri dhunë ka dhe ka goxha ndaj fëmijëve. Në fakt ka dhe deformime deri në atë pikë sa shohim të zhvilluar edhe në Shqipëri bulizmin, shohim që fëmijët dhunojnë në një mënyrë apo në një tjetër njëri tjetrin. Dhe kjo është një lloj transmetimi i atij realiteti që ata kalojnë apo jo, që në fëmijëri të hershme. Patjetër. Në datë që marrim që nga fëmijëria e hershme që është e kultivuar për shkak se ai është rritur në një ambient ku kupson vazhdimisht ndalime, stresime, kufizime të ndryshme, të cilat ai do t'i nxjerrë se jashtë me të një tjetër që e percepton pak si më të dobët, do t'ia shkarkojë atij. Në daqë pastaj është edhe që përmeret si prirje, ata janë duke ndërtuar identitetin e tyre dhe u pëlqen të jenë të fortët. Si prirje duke parë që të tjerë ndihen mirë duke e bërë këtë gjë, i bashkohen një mënyre të re, jetese dhe të qënuri. Ka shumë gjëra aty, po kjo është dhunë, pra pa tjetër që kjo është dhunë, dhe është një dhunë shumë e dhimshme nga shokët e klasës. Naturisht po dhe është mirë një farë mënyre, Elda, që të theksohen e pasere se cilat janë format e ndryshme të dhunës. Unë jam e bindur që dhe vetë prindrit, ndoshta ti duke i përmendur dhe duke dëgjuar tani, konstatojnë
forma dhune që i kanë dëgjuar, i kanë parë, por nuk i kanë konsideruar të tilla. Pra, ne flasim për fëmijët, po edhe vetë prindërit në një farë mënyre kanë nevojën apo jo të informohen, të punohet më shumë me ta. Çfarë ndodh? Ju punoni në mënyrë të vazhdueshme, takoheni besoj edhe me prindër. Sa të përgatitur janë ata për të mbrojtur fëmijët e tyre? Nuk janë të përgatitur. Niveli i njohurive në familjet shqiptare për shkak të kulturës patriarkale të vazhdueshme që ka qenë në Shqipëri, që babai është njohshi dhe të tjerët rrotullohen rreth tij, për shkak të kësaj mungesës të një komunikimi të ngrohtë mes nanës dhe babait. Nuk po them që s'ka përjashtime, por le të themi të ishte të jetë normë në familjet tona, nuk e gjen. Ose për shkak të kësaj kulturës tjetër që fëmijët janë pronë e prindërve, çdo thon ata do të bëhet. Për të gjitha këto, familja i ka këto probleme. Dhe patjetër që ne kur kemi filluar të punën tonë para 17 vitesh, në zona në periferi dhe në fshatra më problematik në Shqipëri kemi gjetur këto probleme. Dhe çfarë kemi parë? Kemi parë në fakt që shumica e problemeve të fëmijëve i kanë rënjët aty. Pra dhuna për postë të tjerave shkaktohet fillon në familje. Aty fillon edhe perceptimi identitetit të fëmijës për të drejtat e tij. Kemi parë familje që nuk kalonin kohë me njëra tjetrën, nuk kishin komunikime. Dhe në të vërtet, jam këtu për të thënë që ka zgjidhje. Pra në qoftë se familjet janë prindrit janë çelësi. Në qoftë se ata janë të hapur të marrin një uri, ta përmirësojnë jetën e familjes së tyre, kjo mund të bëhet. Ne kemi parë në punën tonë 785 prindër këtë vit që sapo mbyllim, flasim që janë bërë pjesë të trajnimeve të World Visionit për prindërimin pozitiv. Dhe janë familje të thjeshta, nga periferi, të Shkodrës, Tiranës, Dibrës, Kurbinit, Korçës. Po që kanë pasur dëshirën e mirë që të mësojnë apo për të qenë prindër të mirë për fëmijët. Absolutisht. Sa ka qenë për të gjithë. Ata, siç e thash, janë edhe në zona problematike në Shqipëri, janë të hetur të mësojnë dhe kjo na mbush me optimizëm. Dhe ndryshimet e tyre janë kaq të dukshme sa kjo nuk ka se si të mos të bëjë të thuash se ka zgjidhje për dhunën. Fillon te familja dhe pastaj vazhdon te gjithë sistemi për mbrojtjen e fëmijëve, se nuk është vetëm familja, është edhe një shtet i tërë që është në funksion dhe në përgjegjësi për të mbrojtur të miturit në Shqipëri. Por po të marrin familjen, vërtet ju siguroj që ka prindër shumë të hetur në Shqipëri, që nuk i dinin që duhet të silleshin kështu me fëmijë dhe kanë ndryshuar. Unë po lexoja disa nga raportet tona. Përveç se isha para 2 ditësh para 3 ditësh në një familje në Fush Milot, e cila ishte bërë para një viti e gjysmë pjesë e trajnimeve tona të vazhdueshme mbi prindërimin pozitiv. Dhe babai po thoshte që kur më sëmurej vajza e madhe, ata kishin 3 fëmijë dhe ishin çift shumë i ri. Ai ishte 31 vjeç dhe zonja ishte 26 vjeç, kishin një familje shumë të bukur. Po thoshin që nuk kishte qenë kështu gjithnjë. Fillimet i kishin padur të vështira, kishin ardhur shpejt fëmijët. Ai punonte gjithë ditën me traktor, duke punuar tokat e bashkëshatarëve, ajo qëndronte në shtëpi. Kur vinte i lodhur, po thoshte zotëria që fëmijët më afroheshin, donin të tregonin problemet e ditës. Ai ishte i lodhur. Pa të keq, unë nuk kisha nerva, thosh, dhe pa të keq, thjesht për të qetësuar, u hiqja në një shpullë. Në atë kuptimin që ne kemi të gjithë, që kush të re të do, ose po sigurisht që do t'i fuz në një të nxehtë se po bëjnë zhurmë, thjesht për t'i qetësuar, dhe nuk e kuptonte për shembull që se sa shumë i largoheshin ata ose se sa shumë frustroheshin. Çdo veprim i tij ishte një hap larg fëmijëve. Ose po tregonte me sinqeritet që kur sëmurej vajza e madhe largohej, dilte më njëherë me shokut sepse nuk i duronte dot të lotë të qara, temperaturat e vazhdueshme dhe ja rinte të gjitha bashkëshortes. Pasi, ose kjo gjëja tjetër që mua më bëri përshtypje, tha, e kemi traditën e shqiptarët që ai ka edhe një djalë, pra ka dy vajza dhe një djalë, e kemi traditën e shqiptarët që mendojmë që kur ti martoj vajzat, normal do t'i përcjell te burri, pasurinë që kam këtu, aty që kam, do t'ja lë djalit. Në trajnimet tuaja tha mësova që kjo është gabim, dashuria pasuria u takon të gjithë fëmijëve, po njësoj. Dhe i puthte vajzat ndërsa e tregonte këtë që kur ato të shkojnë tek bashkëshortët, patjetër që do shkojnë me një të tretën e asaj që unë kam, dhe nuk do t'ja lej vetëm djalit, sepse unë i kam të tre fëmijë një lloj. Po janë gjëra e parime të shëndosha që duhet të bëhen bazë e çdo familjeje, sepse ato janë të barabartë, të gjithë fëmijët pavarësisht gjinisë janë të tutë. Natyrisht, janë krijesa të tua për cilat duhet të kujdesesh njësoj. Ky është rasti kur familja mund të kujdeset. Ti e përmendë pak më parë, duhet dhe shteti të ketë politikat e veta, kujdesin e vet. Dhe rastet që ne kemi parë përgjatë kësaj jave, në hetimorin e Shkodrës, pikërisht përkojnë, le të themi, me kujdesin
e munguar në këtë rast, të paktën aspektin e vëmendje, sepse kishte sot edhe në faqe parë të gazetave që ata të cilët kujdeseshin ishin të patrenuar. Pra, sa rëndësishme është edhe personat që u qëndrojnë, sidomos këtyre fëmijëve jetim, ku Zoti ka dashur që afërt mos kem prindrit e tyre, duhet jenë njerëz sidomos ata duhet të jenë. Po, pra, duhet të kenë një dieni shumë të madhe për sjelljen që duhet të kenë. Besoj aspekti psikologjik i këtyre fëmijëve tashmë është i vështirë për t'u kuruar pas gjithë këtyre traumave, për të parë pak sa dhunën psikologjike. Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Unë shpresoj vërtet dhe besoj me gjithë zemër që ata ta marrin veten, do t'u jepet besoj gjithë më mbështetja që duhet t'u jepet, por patjetër që kanë kaluar një gjë shumë të dhimbshme. Dhe di çfarë më shton më shumë Stella se kemi qenë në këtë studio duke folur vazhdimisht. E kemi prekur vazhdimisht forma të dhunës. Të mendojmë që këto ngjarje ishin duke ndodhur. Ato vajza që janë abuzuar, aq rënë, ndërka ishë ndërsta në shinin. Që në 2012 konstatojnë nga rëfimet e reja, se ka nisur madje disa për tyre kishin dhunë edhe në trup një vajzë e cila ishte djegur me cigare, pra dhunë nga më ekstremet, fatkesisht. Dhe ndoshta tani vajzat të tjera janë duke përjetuar. Dhe mua më trishton shumë kjo gjë që ne po flasim vërtet për dhunën, ato mund të na kenë dëgjuar në emisionet e mëparshme dhe ndoshta kanë menduar këto zonjat e lezetshme nuk e kanë idenë jetësime. Dhe prandaj do doja t'ju thoja që ka shpresë, duhet të flisni. E di që shumë prej tyre është e vështirë, por në qofse nuk e nxjerrin, nuk e tregojnë ato që po përjetojnë, nuk ndryshon gjendja. Dhe prandaj vazhdoi kaq gjatë gjithë kjo histori dhe vazhdojnë kaq gjatë këto abuzime. Sepse, së pari ata që po kujdesen për to, nuk paskan asnjë detyrim të brendshëm moral që ta rrëfejnë këtë gjë, se jashtëmi dhe të kërkojnë ndihmë. Dhe historia është zbuluar aksidentalisht nga avokati popullit ndërsa hetoi për një çështje tjetër. Të mendojmë që po mos kishte ndodhur kjo gjëja? Për sa kohë mund të kishte vazhduar? Për sa kohë mund të kishte vazhduar? Do t'i kthejmë pak asaj pikës shumë interesante që ti kape në lidhje me njerëzit që punojnë në këto institucione. Ne para, me njëherë kemi mbajtur një qëndrim zyrtar si World Vision dhe të gjitha organizatat për mbrojtjen e fëmijëve, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Pra kush punon me këta fëmijë? Ata duhet jenë njerëz me një integritet shumë të lartë, moral dhe etik. Ata duhet i njohin shumë qartë do më thënë të gjitha politikat për mbrojtje në fëmive. Ata duhet të jenë të skanuar me kujdes ligjërisht si ka qenë e kaluara e tyre. Gjithë ky proces për zgjedhje duhet të jetë goxha i kujdesshëm dhe i ollësishëm. Dhe është fakt që në asnjë nga këto institucione nuk ekziston politika për mbrojtje në fëmijës, të cilin këta njerëz që punsohen duhet të kenë kodin e tyre të sjelljes. Duhet të jetë aty, duhet të afirmosin, dhe aty janë listuar të gjitha kriteret morale, etike, të një personi që punon me këta të mitur. Dhe atje ky i ritur zotohet me firme dhe me vullë që i ka këto kritere, e ka këtë integritet të lartë, moral dhe etik, dhe do mbaj përgjegjësitë e duhura në qoftë se i shket. Dhe kjo gjë që është thelb dhe është alfa, le të thotë, gjëja më e vogël që duhet të kesh do i punësuar, nuk ekziston në këto qendra. Dhe fatkesish konstatohet që vetë drejtoresha e qendrës është ajo e cila e ka pranuar këtë lloj dhune, ka qenë në dieni, madje djali i saj të paktën vazhdon ende të jetë një ndër personat ku pretendohet se ka dhunuar vajzat aty. Nga është ende në ndajtim, por të paktën nga ajo që po shikojmë në media, nga ajo që ka deklaruar avokati popullit, gjendja duket e tillë dhe është e tmeshshme, pra, që nga koka kjo situatë duket se ka çeluar për kohë e kohë të tëra. Ndërkohë ju vazhdoni punën tuaj, apo jo Elda, në një farë mënyre vazhdoni me trajnimet, vazhdoni letemi me këtë sensibilizimin pozitiv, letë ngrejmë në pa vlerat e një familje e të konsoliduar, edhe pse kjo javë mori një tjetër rjedhë, por, si kurse e përmëndën pak më pare, është një javë rëndësishme, ku organizatat të ndryshme, njërës të cilët kanë ditur të marrin më të mirën familjes, tregojnë edhe për të tjerë se sa e rëndësishme është jeni të konsoliduar dhe të mos e largoni vëmendjen nga gjërat që janë më të rëndësishmet në këtë jetë. Vazhdojmë punën me familjen Stella dhe me përtejtë saj, sepse si që thash është një sistemi tërë. Nuk mund të punojmë ne vetëm me familje dhe t'i presim të gjitha nga familja në qovë se pastaj shteti me institucionet përkatëse nuk është aty. Ne vazhdojmë duke kërkuar që ky sistem të shëndoshet. Si? Po kërkojmë efort që punojnësi për mbrojtjen e fëmijëve, që duhet të jetë në bashki, në raport me numrin e fëmijëve, të vihet sa më shpejt.
se çka ndodhur. Reforma e re territoriale që nisi në 2014 i shkriu komunat. Në bazë të ligjit në vitin 2010 u ligjëruar që çdo bashki dhe komunë, do ishin rreth 600 të ca njësi administrative, do duhet të kishte punojësin për mbrojtjen e fëmijëve. Ishte edhe një nga kushtet që Europa na ka vënë për t'u antarësuar, brenda njerëzit për 12 kushteve për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Pra, ngritja e njësisë për mbrojtjen e fëmijës është kusht. Çfarë ndodhi? Në 2014 nisi reforma, janë shkrirë bashkitë, u shkrinë edhe strukturat për mbrojtjen e fëmijëve. Tani janë duke u pasqyruar në disa bashki, ne kemi bërë takime të vazhdueshme duke u kërkuar atyre që sa më shpejt këta njerëz që ishin të trajnuar në nivelet larta, i kishin njohurit për mbrojtjen e fëmijëve, sa më shpejt ta gjejnë vendin në këto struktura të reja dhe të jenë aty për nevojat e të miturve. Jemi një vend që kemi një numër shumë të madh fëmijësh, të mos harojm që pas Kosovës Shqipëria është vendi i dytë në botë, në Europë për numrin më të lartë të miturve, të rinjve. Nga 2.8 milion që kemi ne banor, 800 mijë, rreth 800 mijë janë 9-18 vjeç. La flasim për 1/3 pothuajse të popullsisë që për të cilat në bashki nuk ekziston një fytyrë, një person që ku ata të mund të drejtohen. Përveç kësaj jemi në një çast të rëndësishëm. Ligji për mbrojtjen e fëmijëve është duke u rishikuar. Pra është në proces rishikimi dhe janë bërë disa shtojca pikërisht për të forcuar mbrojtjen e tyre. Aty do të futet raportimi detyruar për dhunën. Dhe shpresojmë që kjo të ndikojë që dhuna të ulet. Çdo të thotë raportimi detyruar. Janë institucione përkatëse që e kanë për detyrë të raportojnë dhunën, ose e kanë për detyrë të dëgjojnë kur fëmija u shkon. Dhe duhet ta dinë fëmijët që mund t'i raportojnë për poshtë prindërve, mund t'i raportojnë mësuesit, kujdestar, mund t'i raportojnë psikologës të shkollës, mund t'i raportojnë policit të zonës, mund të raportojnë dhe të kërkojnë ndihmë në një linjë të dedikuar që është alo 116, që është falas, pra mund të kërkojnë aty. Pra kanë hapësira dhe forma? Kanë hapësira dhe duhet të shkojnë aty. Por tani raportimi detyruar, nëse miratohet, u kërkon këtyre, jo linjën, po e heqë atë, por këtyre institucioneve, që në qofë se shohin fëmijë të dhunuar, ma dhe në qofë se dhe dyshojnë për dhunë, sepse fëmija duket, është i stresuar, jep shenja vazhdimisht, e kanë për detyrë, ata të raportojnë të punojësi për mbrojtjen e fëmijëve në bashki. Pra do jetë një detyrim ligjor dhe jo më me vullnet të lirë e raportoj, apo se raportoj kur ty të vjen një fëmijë, gjithë vurata në trup dhe të thua, okej, është çështje e ti dhe familjes së ti, ka prindër që e thonë. Sikur se funksionon në botë, ku dihet që sociali kujdeset në mënyrë të vazhdueshme dhe ku ndonjëherë ne shqiptarët tallemi se ke frikë ti bërtasësh fëmijës tënde, por në fakt është kujdesi që shteti ka për qytetarin e ti që në një moshë fare të vogël. Elda, unë falenderoj që ishe me mua sot. Natyrisht do të na duhet përkthenim të gjithë punën tuaj, sigurisht flasim për shifra dhe për një punë shumë vjeçare. Megjithatë është e rëndësishme këto biseda të vinë edhe për një publik të gjerë për të kuptuar se sa e rëndësishme është të lëmë ndonjëherë atë vrullin që na merr në përditshmëri dhe të dedikojmë me kohë të plot dhe me vëmendje të plot mirëqenies së fëmijëve. Faleminderit edhe punë të mbar. Faleminderit edhe juve sukses. Dhe natyrisht pas kësaj bisede do të shkojmë në hapësirën tonë publicitare, bëhemi gati edhe për lidhjen e drejtë për drejtë me Lunën, pas pak për natyrisht edhe festën që do të ndodhë në këtë studio me talentet e ri të Tirana Fest. Pas pak. Jemi rikthyer në studio dhe natyrshëm pjesën e parë të këtij transmetimi e kemi dedikuar për diskutimin mbi të drejtat e fëmijëve në një bisedë me Elda Spaubletën dhe ndërkohë kësaj herë do të zhvendosemi nga studio për të shkuar tek Luna Metasani, e cila edhe këtë mëngjes do të na sjell një tjetër çështje, e cila ka qenë argument dite pikërisht në realitetin shqiptar. Apo jo, Luna, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Stella, të përshëndes në këtë transmetim të drejtë për drejtë të ditë të shtunë, duke dashur të uroj ty dhe teleshikuesve një fundjavë sa më të këndshme. Në fakt, her pas here rikthejmë vëmendjen në emisionin tonë drejt tematikave që janë të ndjeshme dhe synojnë të sensibilizojnë opinionin publik. E në fakt, i tillë është edhe transmetimi i sotëm, pasi bëhet fjalë për një protestë organizuar jo më larg se dje para kryeministrisë për sa i përket ndërtimit të hecave mbi lumin Vjoz në Poçim të Mallakastrës. Në fakt, një temë ndjeshme kjo që her pas here ka marrë vëmendjen me mediatike, përsa përket dhe organizimeve që kanë kryer vetë ato të cilët e ndjejnë më shumë ose ato të cilët synojnë të sensibilizojnë më te për opinionin publik. Në fakt, kanë qënë ekspertë të mjedisit, kanë qënë përfajsues të shoqërisë civile, kanë qënë vetë kryetari i bashkisë Mallakastrës, por jo vetëm kaqë, kanë qënë edhe prezenca ndërkomtarve që ka bërë që mediat këtheve mundjen fort drejt këtyre kauzave dhe drejt këtyre protestave. Unë kam kënaqësinë që ndaj këtë bisedë me disa miq të ftuar, në fakt, do të jenë 4 pjesë përbërëse panelit tim, por fillimisht do ta fillojmë me 2 miq
ishte e parë është Besa, Besa Guri nga Eko Albania. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Edhe një mik i veçantë që është i huaj tashmë, do të flasim anglisht bisedën me të, Shrok Rozman. Hello. Good morning. Thank you for being here. Good morning. Do të filloj fillimisht me Besën për të kuptuar edhe arsyet e kësaj proteste dhe cilat janë ndoshta problematikat që lidhen me këtë kaos. Kjo nuk është protesta e parë që ne organizojmë për këtë kaos. Kemi më shumë se 3 vite që po punojmë për sensibilizimin e popullsisë gjerë, por edhe në nivel të vendimmarrësve, pasi lumi Vjosa përbën një pasuri natyrore, jo vetëm për Shqipërinë, është një pasuri natyrore evropiane, dhe shumë pak është bërë përsa i përket mbrojtjes së saj, pasi shumë hidrocentrale janë planifikuar të ndërtohen mbi gjithë lumën e Vjosës. Nëse flasim me shifra, kemi 40 hidrocentrale të planifikuar në gjithë ujmbledhësin e saj, që do thot me gjithë degët e saj. Pavarësisht lobimit, pavarësisht aktiviteteve sensibilizuese që ne kemi bërë, gjendemi pra para një fakti të kryer, si thuash, për lejen e hidrocentralit të Poçemit, e cili nuk ka shumë që është miratuar. Dhe për këtë ne jemi ngritur duke protestuar dje, por jo vetëm, kemi ndërmarrë një aktivitet shumë të rëndësishëm, siç është turi i lumenjve të Ballkanit, i cili ka filluar që në Sloveni, në datën 16 prill dhe ka vazhduar në gjithë lumenjtë e Ballkanit duke përshkruar 18 lumenj në shenjë sensibilizimi për mbrojtjen e lumenjve të Ballkanit dhe duke i dhënë rëndësinë më të veçantë Vjosës se duke e mbyllur këtë tur në Shqipëri me nga data 13 deri 19 në Vjosë. Kajakis dhe sport dashës, natyrë dashës nga gjithë Europa, janë bërë pjesë e këtij turi dhe kanë ngritur zërin dhe më shumë kanë mbështetur banorët, të cilët janë shumë të shqetësuar pasi fshatra që do të preken nga ndërtimi i këtij hidrocentrali do duhet të shpërngulen totalisht dhe do duhet tokat e tyre të përmbyten dhe në asnjë mënyrë nuk janë dakord me ndërtimin e këtij hidrocentrali. Pra po flasim për hidrocentralin e Poçemit. Dhe përkundrazi ata ishin dje në protest duke dhënë fjalën që nuk do të lejojnë dhe nuk kanë për të dorëzuar në këtë nismë. Nismat të tjera që ne kemi ndërmarr janë të shumta, por kjo ishte një nga nismat më të veçanta, mund të them, pasi kishim sensibilizimin e ndërkombëtarëve, kishim pjesëmarrjen e mediave më të rëndësishme ndërkombëtare, si BBC, media ndërkombëtare amerikane dhe media gjermane, austriake nga më të ndryshme. Dhe qëllimi i gjithë kësaj proteste ishte që t'i dërzonim një peticion të veçantë kryeministrit Shqipërisë, Edi Ramës, një peticion në formë kajaku. Ky kajak ka bërë xhiron e lumenjve që unë përmenda më lartë, dhe mbi të ishte një peticion që një kërkesë më saktë, e veçantë, e qartë, shpalljen e Vjosës Parkut Kombëtar dhe ndalimin e digave në gjithë lumin e saj. Dhe qëllimi ishte që të dorëzohej ky kajak në formë dhurate, peticion, dhuratë, diçka veçantë. Në fakt përgjigja ishte jo pozitive, pasi nuk përveç se nuk doli kryeministri që ta pranoi dhuratën ose peticionin, asnjë përfaqësues nga kryeministria nuk ishte aty prezent. Dhe për më tepër nuk na u lejua as që kajakun ta vendosim tek shkallët e kryeministrisë në formë simbolike. Kështu që nuk jemi pak të paqartë me këtë mesazh që u dha dje, po shpresojmë që në ditën e vazhdim të kemi ndonjë reagim publik nga kryeministria për çështjen e Poçemit. Për cilat janë dëmet ekologjike që shkaktohen nga ndërtimi i këtij heci në Poçem? Dëmet ekologjike shkencëtarë dhe profesorët mund t'i thonë më në detaj, unë nuk mund t'i hynaj detaje, por me sa ne kemi punuar dhe kemi bërë studime nga ndërkombëtarët, kemi arritur në konkluzionin që lumi Vjosa është lumi i fundit i mbetur natyror në Evropë, është një lumi i egër quhet, pra që rrallë mund gjenden sot në botë, dhe në Evropë është i fundit i mbetur i tillë. Prandaj ka një rëndësi shumë të veçantë. Nuk është thjesht një lum, por ka diçka unike. Ka një ekosistem shumë unik, ka disa pjesë të lumit, pjesa lartme që janë me kanjonet, që janë kanjonet e Langaricës, kanjonet e Nivicës që janë perla natyrore, në të cilat përsëri ka hidrocentrale që në Langaricë dihet që janë të ndërtuar tashmë dhe në Nivicë janë kanë filluar, në Bënç kanë filluar. Dhe së fundmi kjo vjen kjo e Poçemit dhe pikërisht në zonën me pasurinë më të madhe ekologjike.
Pra pjesa e gjerë e lumit është një nga për biologët, do thot shumë, është një pjesa më e pasur nga ana biodiversitetit dhe shumë shkencëtar të huaj kanë shfaqur interes që të zhvillojnë tezat e tyre, studentëve të tyre, të vinë të bëjnë studime në Vjos, pasi e shohin si një laborator në natyrë, që të cilin nuk kanë ku ta gjenë në një vend tjetër të Evropës. Falenderoj, tërkaq do ta riktem edhe vëmendjen ndaj mikut ton të huaj tashmë, Rok Rozman. Rok, why you're here and the join Albanian people in this protest? E pyes pse është këtu dhe pse është bashkuar shqiptarëve në këtë protest? You mean for yesterday probably, yes. For the protest. It was the last step of the whole tour after 35 days and it was really amazing. We didn't know how many people to expect, what's going to happen. But all together it turned out really, really good, even though we didn't hand over the kayak directly to the Prime Minister. I think that the fact he didn't accept the kayak sends out a super strong message that the gap between people that love the nature and the rivers and the ones who love the money is still really big, so we have to continue with our work and go on with that. Have to translate. I madh me përmasat ndoshta të mëdha, por për sa i përket gjithë këtij organizimi, ajo çfarë i ka bërë shumë përshtypje edhe ndërkombëtarve, fakti që peticioni drejtuar kryeministrit Edi Rama nuk është pranuar siç këto e kishin menduar, pra të vendosin kajakun në shkallat e kryeministrisë, çka përkthehet në një hapësirë të madhe komunikimi mes kryeministrisë edhe popullit të thjeshtë. Well, this is an interest for you. Oof, it's like if you are paddling the rivers and this is really your passion and you see that they want to destroy the last rivers Europe have, then you feel somewhat a duty to protect these rivers. And e pyes se cili është interesi këtyre që të marrin pjesë në këtë protestë dhe thotë që është lumi i fundit në Europë dhe për ato që i kanë pasion lumen të shumë e vështirë që të rinë të heshtur dhe duar kryq, ndaj duhet të ndërmarrin veprime të tilla që të mos lejojnë ndërtime të heceve. Have you been before in Pochem, Malakasir? Yeah, last year when we paddled the whole Vjosa, we passed also the Pochem gorge, and it's really beautiful there. You like the nature of Albania? Oh, it's amazing. It's really amazing. E pyes nëse ka qenë më parë në Pochem, pikërisht në zonën ku ndërtohet heci, dhe ka pëlqyer natyrën shqiptare, thotë se ka qenë para një viti dhe sigurisht që i pëlqen padyshim natyra shqiptare. I have seen that there was something like media. Other media, BBC and the others. This is why you chose this, or they come by themselves? Yeah, the story was that the initial idea was to do the tour in order to expose the story to the world. So we were really happy when big international media showed up. At first we had just like one or two, but when story got bigger and bigger after the days, more and more media stepped in. And I think this is really important, that the local stories are becoming global stories, so more and more people know about the injustice. Okay, Luna. Po, Sela. Do të na duhet të shkëputemi dhe në fakt është shumë mirë kur kauzat të tilla marrin jetë, le të themi, dhe me mbështetjen e përfaqësuesve nga vende të ndryshme të botës, si në rastin konkret. Doja vetëm pak, Stella, sepse kam edhe Olsin dhe Mikaelën, personi i cili ka financuar, është amerikane dhe ka financuar të gjithë këtë protestë, por dhe Olsi vetëm shkurt dy fjalë për sa i përket të gjithë këtij organizimi dhe cilës do të jetë hapi radhës për të përfunduar. Shumë shkurt, Luna, të lutem. Po, ky është me të vërtetë një organizim i veçantë, do të thosha unë, se për herë të parë ne shohim përpara kryeministrisë njerëz të mbledhur nga komësitë ndryshme, por sidomos nga Shqipëria, të mbledhur bashkë për të protestuar për një çështje mjedisore, dhe kjo është me të vërtetë për të theksuar. Nga ana tjetër, turi i lumenjve të Ballkanit është gjithashtu një eveniment që ndodh për herë të parë i këtyre përmasave, ashtu siç edhe Besa e theksojmë lart, për të sensibilizuar komunitetin, për të qenë të qartë për atë çfarë kanë dhe për të qenë të qartë për atë çfarë mund të humbasin së shpejti. Pikërisht finalja e madhe nuk është menduar rastësisht në Lumi Vjosa, sepse Lumi Vjosa është me të vërtetë ajo që ka ngelur rendën e Evropës paprekur. Sa për sa i përket vlerave të biodiversitetit, është me të vërtetë një thesar, është me të vërtetë një thesar. Pas së protestës? Hapi radhës është ne do të vazhdojmë mënyrat tona të lobimit në nivel politik, ndërkombëtar, sensibilizues, po edhe protesta pse jo. Ajo çka ne do të vazhdojmë është komunikimi i ngushtë dhe i qartë dhe konstant me komunitetin i cili preket nga ndërtimi i hidrocentraleve, sidomos hidrocentralit Pochemit, që është ajo patatja e nxehtë për momentin. Dhe për të përfunduar shkurt, është amerikanja Mikaela, e cila është edhe personi që ka financuar të gjithë këtë protestë, vjen nga Amerika.
Thank you for being here. Why you choose Albania to finance this protest? Well, we didn't choose Albania particularly. We've been financing and supporting groups like Rogue Group for the last, since actually our beginning, for the last 40 years. So when Rogue came up with the idea, and I'm Slovenian, I know these six countries pretty well, but I've really never been to Albania. And what I've seen in the last week, it's really astonishing beauty. So I would really encourage Albanians to be proud of what you have and to really, really try everything to conserve it. You'll come back in Albania? Of course. E pyes pse ka zgjedhur Shqipërinë për të financuar këtë projekt dhe thotë që nuk ka qenë më parë nga në Shqipëri asnjëherë, vjen nga Slovenia dhe ka zgjedhur Shqipërinë pasi i ka transmetuar idenë edhe Roku, personi i cili ishte ulur këtu, edhe lideri i turit të kajakistëve në Europë dhe pasi ka pranuar ftesën ka parë Shqipërinë një vend të mrekullueshëm dhe thotë që do të kthehet sërish dhe padyshim do të mbështesë nisma të tilla. Mirë Luna, të falenderoj që kishëm mbledhur të gjithë bashk edhe për ta dëgjuar konkretisht zërin e tyre. Faleminderit Stella. Faleminderit dhe në fakt është një çështje e cila natyrshëm do të gjej hapësirë në media edhe për gjatë gjithë këtyre ditëve për parë se si do të ovuloj dhe se si në një farë mënyre do të jetë konkluzioni final. Do të shkemi një herë të ndjekim këmbimin valutor dhe horoskopin sepse është momenti për të filluar festa, Tirana Fest, talentet e rinj që ne kemi zgjedhur të jenë me ne sot, do të keni mundësinë të shihoni vetëm pas pak minutash, mos u largoni. Rikthehemi në studio më një herë dhe sikurse që në start ju ka premtuar, do të kem disa prej talenteve më të fuqishëm të Tirana Fest që do të finalizohet ditën e mërkurë me triumfuesit. Megjithatë, vazhdojnë ditët ku këto talente promovohen në maksimum me aktivitetet ndryshme të realizuara dhe që do të ndodhen edhe këtë fundjavë. Nga bashkia, unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio, më kanë thënë që janë talente të vërteta. Do t'i konfirmojmë edhe pak më vonë. Urojmë të marrin edhe ndonjë trofe, po kjo mbetet për tu parë. Është grupi Blue Sound dhe unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio doja të prezantoja të parën Klea Kasemi, mirë se erdhe Klea, në vit të dytë në gjimnazin Sami Frashëri. Pra ju përfaqësoni pikërisht këtë shkollë. Është Clark Kodra, mirë se erdhe Clark. Faleminderit. Mario Stafa. Kristi Skendaj, mirë se erdhe. Faleminderit. Skendaj dhe Ilger Aliu që mungon. Nuk ishte, por është pjesë e grupit apo jo. Tirana Fest, në fakt, mua personalisht edhe unë kam qenë në Sami Frashëri, dhe një gjimnaz i cili gjithmonë ka prodhuar talente, por në një farë mënyre kujtoj kohën që Rim Festi në atë kohë i jepte jetë gjimnazit. Besoj edhe ju Tirana Festin e keni pritur me shumë emocione dhe si një gjë e bukur që ka ndodhur në gjimnazin tuaj, apo jo? Po, sigurisht. E keni përjetuar me shumë emocione, besoj? Po, keni emocione. Po, në fillim kishim dhe kemi akoma emocione sigurisht, por që shpresojmë që dalim sa më mirë. Dhe natyrisht ta përfaqësojmë gjimnazin sa më mirë. Sepse është edhe emri i gjimnazit. Klea, ti je vetmja femër, të paktën në këtë grup, megjithatë është shumë bukur besoj edhe në klasën tënde, por edhe për vetë shkollën, ke shumë fansa që të suportojnë që t'ja dalësh mban me shumë sukses, apo jo? Po, është vërtet. Në fakt kanë qenë ishin sigurisht shoqëria ata që ishin shtysa e parë dhe vazhdoi të kem, po tani janë si çik më shumë. Janë pak më tepër. Megjithatë do ta vazhdojmë bisedën, bëhemi gati edhe për performancë, do të na duhet të shkuputemi vetëm për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sepse edhe do të interpretojnë Blue Sound në këtë studio për të na treguar se sa i madh është talenti i tyre pas pak. Themi në Tirana Art Fest për cilën po flisnim për talentet që kanë ngaruar, kanë emocione, janë konkurentë duke përfaqësuar edhe emrin e shkollës së tyre, gjimnazit të tyre. Jam me disa përfaqësues të shkollës Sami Frashëri, është Klea, e cila interpreton në muzikë, por është edhe grupi Blue Sound i çunave. Njëri mungon, përgjithsesi kemi përfaqësuesit e tjerë. Djemt kanë interpretuar më parë me njëri tjetrin apo Tirana Art Fest ju bëri bashk? Tirana Art Fest, jemi bashkuar vetëm për Tirana Art Fest. Më parë kemi performuar vetëm veç e veç, edhe aty po këndonim një ditë gjithë bashkë dhe menduam se mos bashkohemi. Ishit në sinkron pra me njëri tjetrin dhe ja dolët mban një. Pra ishit talente personale, por Tirana Art Fest i bëri bashkë. Në doja t'ju ftoja më një herë në këtë mini skenën tonë për të dëgjuar një nga interpretimet tuaj, çfarë do na interpretoni sot? Mendojmë të interpretojmë Justin Bieber, Love Yourself. Një super këngë, një super hit i momentit, që jo vetëm të rinjt, por edhe më të rriturit të pëlqejnë. Juftoj me njerë të akomodojnë aty, sepse është momenti ku jo vetëm bashkëpunëshatarët tuaj, por edhe pjesa tjetër do të kuptojnë se Blue Sound meritojnë të jenë një grup që mund të marrin trofeun në finale. Me gjitha të,
Le të dëgjojmë interpretimin e tyre, shkëputur nga repertori Justin Bieber. Claps you get using my name. You think you broke my heart, your old forgiveness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone now, and maybe I've been moving on. And I know you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. But I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I'm alone, I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look at mine, so baby you should go and love yourself. Told me that you hated my friend. The only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, you're trying to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone now, and maybe I've been moving on. Cause I know you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. But I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look at mine, love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. And if you like the way you look at mine, so baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Por po t'ju dëgjonte Justin Bieber, do ndjehej shumë xhelos, sepse keni një përshtatje fantastike të tre, do t'ja duhet ta lironi për Klea vendin, të bashkojni këtu me mua. Dhe në fakt, nuk është e lehtë të krijosh grupe, por nuk është e lehtë dhe t'ja dalësh e vetme, apo jo Klea? Të ftojmë një herë të thjellësh interpretimin tënd, që do të jetë çfarë këngë? Do këndoj One Republic, Counting Stars. Pas ke marrë mision të vështirë. Suksese, Klea! Dhe me ndimën e regjisë, besoj do të na duhet të lëshojmë edhe orkestralen e kësaj këngë në mënyrën që Klea të interpretoj sigurisht live, por me orkestralen përkatëse të kësaj këngë. I see this life like a swimming vine, swim my heart across the line, and my flesh is flesh and sign. Seek it out, then we shall find. Oh, but I'm not that old, young, but I'm not that bold, and I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so wrong, doing the right thing. I feel something so wrong, doing the right thing. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that kills me.
the field. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, see no more counting dust, we'll be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, see no more counting dust, we'll be counting stars. I feel alone when I feel it burn, down this river every turn. Hope is like a better word, make that money what you burn. Oh, but I'm not that old, young, but I'm not that bold, and I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so wrong, doing the right thing. I couldn't lie. Everything that kills me makes me feel lately. I've been losing sleep, dreaming about the things that we. Baby, I've been praying hard, see no more counting dust, we'll be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, see no more counting dust, we'll be counting stars. Oh, take the money, watch it burn, sink in the river, the lessons I've learned. Take the money, watch it burn, sink in the river, the lessons I've learned. Take the money, watch it burn, sink in the river, the lessons I've learned. Take the money, watch it burn. Everything that kills me makes me feel like lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, see no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, see no more counting dollars, we'll be counting sun. Money, watch it burn, sink in the river, lessons I've learned. Take the money, watch it burn, sink in the river, lessons I've learned. Take the money, watch it burn, sink in the river, lessons I've learned. Take the money, watch it burn, sink in the river, lessons I've learned. Bravo, Bea. Dhe në fakt, një këngë jo e lehtë, e vështirë, do të thoja unë. Megjithatë, kushdo që të fitojë nga ju, e rëndësishme është që do të fitojë Sami Frashëri, apo jo. Sukses edhe djemë të Blue Sound, fantastik, edhe ju komplimentoj se vërtet kishit një përshtatje fantastike me njëri tjetrin, por Klea është nga ato vajzat që me modestin e saj, sjell një interpretim të një këngë kaq të madhe. Shumë suksese, dashur. Do të shkojmë në pak minuta muzikore, shumë pak, sepse do të ndizet sërish atmosfera këtu me muzikë hip-hop, janë të rinë të Ishërel Çabejt, vetëm pas pak. Thank you.
you and now let's enjoy Sunbeds production. Qarem Qabejn, vetëm shumë shkurt, me mikrofon, shumë i lotë shumë kërcime, apo ja? Po, besoj. Po, sepse, çdo gjë e kemi bo vetë. Por ju ka ndihmuar edhe Zysha, e cila është në krye, le themi, të këti grupi, si që e Zysha? Zysh Tazja, e cila e përshëndesim me gjithë zemër, me gjithë dashuri. E jeton të me shumë emocion, mësuesja, le themi, garimin tuaj,
Mendoni se do ta merrni çmimin trofeu në Tiranë? Po, po, besoj që do jemi të parët sepse kemi emocione, jemi shumë të fortë dhe kemi punuar shumë për këtë. Po, keni pasur kështu konkurrencë të fortë? Ky është Mario, ky është menaxheri i grupit, më duket për të ardhmen apo jo? Shpresoj që po. Falenderojm dhe zysh Ardjen dhe profesor Korin që na kanë ndihmuar deri këtu, që na kanë bërë që të vim deri këtu. Edhe falenderojm, më fal se po fillojm falënderimet, po fillojm falënderimin në të tilla raste. Po filloj për falenderoj dhe gjithë drejtorin e shkollës, bashkë me stafin e mësuesve. Se u kanë favorizuar për mësimet? Po na kanë ndihmuar shumë, na kanë përkrah gjithkohës, na kanë ardhur, na kanë shikuar, na kanë ndihmuar për çdo lloj gjëje. I falenderoj shumë. Shpresoj se po dhe besoj se po. Nuk është punë shpresë, është punë besime dhe të fitojmë së bashku. Bravo, ju qoftë edhe mund ta vazhdoni. Ja japim dhe vajzën tjetër që quhet? Megi. Megi, do ta vazhdoni edhe pas Tirana Art Fest, le të themi suksesin e grupit tuaj? Sigurisht, sepse kemi krijuar këtë grup me gjithë zemrën dhe do ta vazhdojmë gjithmonë. Patjetër, japim edhe djalit tjetër, emri yt? Besmir. Besmiri, i cili gjithashtu ishte shumë i zjarrt gjatë interpretimeve, apo jo? E ke preferuar gjithmonë këtë lloj kërcimi? Normal që po. Me gjithë këtë grup mrekullueshëm që kemi dhe fal drejtorisë shkollës që na mundsoi dhe bashkisë së Tiranës që punon. Jep mundësinë këtij aktiviteti. Okej, shumë mirë. Edhe emri i vajzës tjetër? Eva. E cila gjithashtu tregon se vajzat mund t'ia dalin në këtë lloj kërcimi. Po patjetër, jam shumë e lumtur që jam në këtë grup, gjithashtu falenderojmë edhe shkollën, zotë Jon Velia që e ka bërë këtë mundësi, e ka dhënë mundësinë që neve të shfaqim talentet tona, si dhe shpresoj që ta vazhdojmë. Patjetër, edhe djalit të fundit. Andi? Jeni më të mirët e më të mirëve. Je i bindur për këtë mandi? Po, sigurisht. Do ta merrni trofeun në fund. Besoj se po, normal. Se jo. Dhe besoj mund jeni edhe një grup që mund ta vazhdoni kërcimet tuaja në të ardhmen, apo jo. Shumë suksese. Faleminderit që erdhe sot në këtë studio. Ndoshta në një kohë shumë të shkurtër, por prezantuam një punë shumë të madhe të këtyre talentëve të rinj. Mos harroni aprofesuesit HRM Çabit. Të mërkurën është finale e Tirana Art Fest, ne do t'i marrim vesh se cilët janë fituesit dhe unë premtoj publikisht se fituesi do të jetë sërish në këtë studio. Miq të dashur, ju uroj një fundjavë të bukur. Uropafshin.